Armando Broja arritë të bindë Thomas Tuchel, me blut që ofruan talentit ku që zi një kontrat të re deri në 2026. Pas një viti huazim tek Vitesha, sulmuesi si përfaqësuesi shqiptar u rikthye në shtëpi në Londër për të nisur një aventurë të re me Chelsea-n. Atmosfera rreth Brojës është shumë pozitive, jo vetëm drejtuesit e klubit besojnë tek ai, por dhe tifozët e bluve. Është pabesueshme se si reaguan ata pas rinovimit të kontratës që klubi ofroi 19-vjeçarit. Të gjithë tifozët pa përjashtim shkruan me fjalë të ëmbla. Të gjithë kërkonin që klubi të besonte Brojës dhe të hiqnin dorë nga ideja për të transferuar në Londër një tjetër sulmues. Në fakt, sipas medieve angleze, Chelsea kërkon në këtë mercato verë një bomber të ri pas largimit të Oliver Giroud. Dhe sa shkruan se bluti kanë paraqitur Bayern Munich një ofertë konkrete për Robert Lewandowski-n, 60 milionë euro për të lënë të lirë sulmuesin polak. Emri Lewandowski-t po merr më shumë kuota, duke parë vështirësitë që paraqiten për një transferim të mundshëm të Erling Haaland. Por tifozët londinez, klubi nuk ka nevojë për një sulmues të ri, mjafton të japë një shans Armando Brojës.